është Tanisa Ymeri në lidhje direkte. Kemi se kemi regjia, më informoni ju lutëm. Hajde plan, hajde pamje, hajde. Anisa Ymeri, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Flavio, mirë mëngjes të gjithve ata që zgjohen me kafen tuaj, pse jo. Me kafen. Tani, u trëmba pakun nga i sensualiteti i eventit edhe i kopertinave, se shpresojmë shumë që njerëzit në panajerë në fakt të mos shkojnë për kopertina. Sigurisht, sigurisht. Për kopertina duhet shkojnë por, tjetër kund. Kopertina e mirë e shet librin dhe duhet thënë që ndryshe nga videot e tjera, thjesht kuadri yt në këto momente është shumë i kuruar se videot e shkuara, vendi ku ti ndodhe shku është. Në fakt unë jam në bibliotekën e qytetit Tiranës, Hamid Beqaj, ku prej një muaj, po themi, edhe unë e kuroj këtë bibliotekë, për ftuar sa më shumë të rinjë dhe fëmijë që t'i afrohen librit. Sigurisht nuk jam fare e shkëputur me panajirin, kuptohet, po zgjodhëm ta bëjmë këtu sepse mendoj që është një, themi, lidhje më organike me librin, me një bibliotekë. Një lidhje logjike nga panajiri në bibliotekë. Absolutisht po, absolutisht po. Edhe jo vetëm se është vendi im i punës, po sepse duam apo nuk duam, të shkosh në panajir fillon nga një bibliotekë, nuk është krejt rastësi të shkosh në mjediset e panajirit për të blerë, për të njohur me titutërin, për të takuar autorin e preferuar, apo për kthysin, apo një vepër të huaj shumë të mirë e cila për tani, të kalim në informacionet të ftohta, Anisa e dashur, 14 me 18 nëntor, apo jo? 14 me 8 nëntor, me 18 nëntor, duke filluar nga sot në fakt, duke filluar nga sot që në orët e para të mëngjesit, vetëm pak pas të ta mbyllim në lidhjen direkte rreth orës 9 hapet panajirit, ceremonia zyrtare është diçka më vonë, por qytetarët sigurisht nuk i pengon asgjë që të shkojnë në stendat e shpive botuese. Është trendi viteve të fundit ky se më herët duhet prisnin patjetër atë ceremoninë zyrtare të orës 11 për të shkuar mandej në panajir, por nuk ndodh më kështu, sepse duket sikur botuesit e kanë kuptuar që mezi presin ata qytetarët këtë panajir, edhe i hapin dyert që në mëngjes. Praktikisht sipas informacioneve të mia gjithçka ka qenë gati që mbrëm në orët e vona, se cili botues është kujdesur të hedhë edhe programin e panajirit, edhe po themi imazhe të vogla nga stendat, edhe tituj të rinj. Sigurisht kjo është një nga periudhat më interesante nëpër rrjetet sociale, të paktën fotot nga plazhi kanë mbaruar, fotot nga pjatat janë ezauruar dhe qoftë me hir apo me pahir, qoftë edhe sa për të dukur, të gjithë postojnë foton e tyre nga panajiri i librit, foto me libra në përduar, sigurisht ka dhe personazhe publik që postojnë foto me librin mbrapsht, po të paktën shpresojmë që pas fotos ta kenë lexuar parç librin. Duket sikur ka një rënje të lexueshmërisë, flitet në media për rënje të lexueshmërisë, megjithatë panajiri i librit në vitet e fundit ka dëshmuar të kundërtën sa i takon vizitave. Çfarë mund të themi për këtë? Për hir të vërtetës ka diçka, vizitor ka më shumë, ama nëse pyet botuesit, një pjesë e botuesve të mdhenjë, sigurisht janë shumë të kënaqur me kontaktin që ata kanë me lexuesin dhe me blerësin praktikisht në panajir. Nga ana tjetër ka botues më të vegjël që ankohen, po për mua thelbi nuk është realisht se sa shesin ata në ditët e panajirit, sepse libri nuk shitet vetëm në panajir dhe kjo duhet thënë një herë mirë. Pavarësisht se shumë e mendojnë si një treg të madh libri, ai është një treg i madh libri, por derisa lexuesi shkon, ftohet të blej libra dhe ka mundësinë se jo të blej edhe me disa çmime më të ulura për shkak të uljeve që nuk janë në nivelet e pritshme të lexuesve, duhet thënë. Por panajiri është më shumë se sa ka, është një kontakt i drejtë për drejtë i lexuesve, ata që janë lexues të rregullt, po edhe ata që presin vetëm panajirin për të shkuar për të blerë, me shkrimtar, me përkthyes, me njerëzit e librit, në mënyrë që të ketë një komunikim i cili duhet thënë me të madhe që në pjesën tjetër të vitit mungon. Ne kemi promovime sporadike ose të menduara individuale, por nuk kemi këto individuale, por nuk kemi këto takimet që në perëndim të paktën, por edhe në lindje janë realisht shumë të zakonshme. Për shembull, në një librari si kjo, çdo javë mblidhen lexues, çdo javë mblidhen shkrimtarë, të cilët kanë kontaktin e tyre direkt me lexuesin.
Këtu nuk ndodh kjo gjë, ndoshta për shkak të një mungesës një kulture, ndoshta për shkak edhe të këtyre ambienteve, se duhet thënë, ju shihni me vërtet një pamje shumë të bukur, po kjo bibliotekë është përuruar vetëm në tre javët e fundit. Nuk ka qenë kështu më përpara. Kështu që mendoj që nuk ka qenë shumë trendi të shkohet te biblioteka Lagjës. Nuk ka qenë shumë trendi vitet e fundit kur pjesë më të madhe të kohës i kishin dyert të mbyllura, se përndryshe në kohën e fëmijërisë tonë ne ende shkonim në bibliotekë dhe merrnim prej aty librat, ata që mund të gjenim. Po kjo periudha e tranzicionit që mbylli shumë biblioteka, nuk i furnizoi me botime të reja, i bëri që të iknin pak nga biblioteka si institucion që duhet jetë në një hapësirë, në një lagje siç është kjo, në një qytet siç është Tirana, okay, dhe shtetet tjera sigurisht. Kalojmë pak në emra showbizit, të lutem Anisa, në këtë emision Thevziu tha që do e bënte një libër në kohë për panajirin e librit, e ka mbajtur premtimin. A mund të deklarojmë sa emra? Blushi dikur ishte një nga personazhet klu të panajirit të librit, sepse sigurisht njerëzit kishin edhe kuriozitetin e informacioneve të brendshme nga politika e madhe e tjerë e tjerë. Qa kemi, do e kemi personazhin par excellence politik si vjetë? Ke gjetur persone gabuar për të pyetur për showbiz, sepse jam çik larg. Në fakt kam pasur vendimin tim edhe në kohën kur të gjithë po e përdora të shprehen turresh në standat e këtyre personave kështu ala showbiz. Sigurisht me këtë nuk them që Blushi edhe Zoti Thevziu janë të tillë, por kureshtja e njerëzve bënte që të shkonin shumë në stenda të tyre edhe për shkak të një prezence shumë të lartë të tyre në stenda. Kam përshtypjen që këtë vit do ju amar kadareja këtyre personazheve, sepse di që ai do jetë prezident në stend dy ditët e panajirit, që do të thotë jam e bindur që radhët më të gjata do të jenë atje. Në mos gaboj ditën e njëjtë dhe të diel, kadareja do të jetë në stendin e Onufrit, kështu që besoj që do ndryshojnë pak këto raportet këtë vit. Megjithatë, them që në një pik, po themi lexuesit arrin dhe bëhen pak më të logjikshëm, nuk vrapojnë më kaq shumë pas emrave që duam apo nuk duam, e kanë shuar pak zjarin në panajiret e viteve të kaluara dhe mendoj që janë në kërkim të gjërave të tjera. Dhe në momentin që... Edhe duhet thënë që Kadareja ka një libër të ri, i cili prezentohet vetëm në panajirë, kështu që ma merë mundja që kureshtja do jetë më e madhe, dhe jo se e ka vetëm Kadareja, ka shumë titull të rinj, po me që... Kadareja është Kadareja. Me gjithë respektin për shkrimtarët e tjerë dhe autorët e tjerë të mrekullueshëm të letërsisë shqipe, duhet thënë që te Ismaili nuk ka. Po the Kadarej, ke thënë të tëra si çdo dhe qyteti vetë origjinës. Sa i takon moshës Anisa, të lutem, a mund të kemi një pritshmëri, një informacion paraprake? Keni ju një target? A do jetë një brez më i ri që do e konsumojë panajirin si vjet apo? Në fakt, vitet e fundit është vërre që grupet e të rinjve janë shumë masive, realisht, mm-hmm, panajirë. Unë nuk mund të them zyrtarisht gjëra, sepse nuk mund të thonë asë organizatorit e panajirit këtë gjë. Jo, flasi pritshmëritë. Se duke qënë shyrja e lirë është e pamundur. Por, pritshmëritë pare dhe nga, po themi, nga këj pozicion që unë jam tani, kur shumë nga zullyre mund të them që janë të rinjtë ata që i frekuentojnë më shumë bibliotekat, që ofë për të shfrytëzuar këto ambiente, për të lexuar njësoj si që bëjnë në kafe librari, po, për të lexuar dhe për të studiuar edhe të rinjtë që kanë atë kërshërinë e madhe të shohin çfarë bëhet në një bibliotekë dhe pastaj duan të kalojnë pak kohë këtu. Kështu mendoj që kjo do të reflektohet shumë edhe në panajir. Okay. Edhe për një fakt tjetër, sepse duam apo nuk duam që nga fakti që ne për shkakun të dy jemi duke folur për librin sot në mëngjes, në orën 8 të mëngjesit. Shumë televizionet tjera e bëjnë në orare e në fasha orare të ndryshme. Ka nisma qoftë lokale, qoftë qeveritare, që duan të shtyjnë njerëzit drejt leximit për shkak të një emergjencë shumë të madhe. Për të ftuar njerëz të lexojnë. Që mund ti, po mirë, nëse flitet për libra, edhe njerëzit duan deklarata të tilla, duket se shpreha e ka arritur qëllimin. Sigurisht, sigurisht. Është krejt individuale. Po, në momentin që ne kemi, po themi, më shumë njerëz që flasin dhe bëjnë diçka për librin, sigurisht që edhe në panajir do të reflektohet kjo gjë.
Nëse familja, shkolla edhe institucionet arrin që pak nga pak, se cili në pjesën e vetë të bëjnë diçka, pa tjetër që të rinjë nuk kanë nga shkojnë. Do të shkojnë aty, do të shkojnë në panajirë, do të vinë dhe në biblioteka, nëse bibliotekat janë hapur, o? Sepse duhet në bajnë parasysh faktin që nuk mund t'i kërkosh dikuj të shkoj në një bibliotek, kur nuk ka bibliotek. Sigurisht, sigurisht. Edhe kjo ka ndodhur, o? Tani, si ka që njërë, me që ti ke edhe një kontakt të drejt për drejt me këto bibliotekat e lagjeve, a janë pritur si një zhvillim pozitiv, a ka pasur një qasje frekuentuese nga të rinjt, apo konsumatorët e librit, apo kanë qënë thjesht prindërit që kanë ardhur për gjetur një alternativ për shpenzimin e kohës e lirë të fëmijëve tyre? Jo, për këtë procesin psikologjik pas bibliotekës duhet ditë. Unë shoh, në fakt, unë shoh një interes shumë të madh të rinjve, cilët në fillim tërhiqen nga pamja e jashtme dhe nga dritat, pastaj tërhiqen nga një ambient realisht shumë komod i këtu brenda në bibliotekë, flas për këtë, po edhe për të tjera, sepse thua se të gjitha funksionojnë njësoj, dhe pastaj sigurisht që ka fëmijë dhe të rinj që duan të kalojnë më shumë kohë këtu. Tani se e bëjnë këtë gjë sepse nuk duan të rinë në kafene, apo e bëjnë sepse nuk kanë alternativa të tjera, mua kjo gjë pak më intereson në një pikë, por ka diçka që duhet thënë me të madhe. Nëse nuk bëhen aktivitete dhe nëse bibliotekat nuk dinë se si ti mbajnë njerëzit të brenda, sigurisht që bibliotekat nuk do të jenë dot funksionale 100%. Patjetër. Dhe ti mbash përmes aktivitetesh, përmes ftesash të ndryshme publike, përmes promovime librash, leximeve në grup, një klub libri, i ka bërë bota të gjitha. Ne thjesht duhet që të kemi vullnetin realisht që ti bëjmë. Në libraritë më modeste, nuk po them bibliotekat, në libraritë më modeste edhe në vendet tona dhe në vendet shumë afër nesh, çdo javë ka diçka që ndodh në një bibliotekë. Pse të mos ndodh në Tiranë kjo gjë edhe ja ku fillojmë të mos ankohemi më që të rinjtë apo fëmijët nuk vinë në bibliotekë, por shkojnë në kafene. Sigurisht. Dgjoj, të bëj një pyetje si kolege e zhanrit të kulturës. Në fakt ka një le të themi një problem të madh me autorët që përdoren si burim citatesh në Facebook, të gjitha ankohen që këta nuk janë autorë cilësor shqiptar. A ke menduar që ndoshta ti vetë si gazetar që do ishte shumë mirë sikur ca autor, ca kolos të letërsisë shqipe të ishin më të përdorshëm, të paktën të shpërndahen sa më shumë, qoftë edhe si material Facebooku, por boll që shqiptarët edhe shqiptaret të jenë në kontakt me punën e tyre? Shiko, për erëz vërtetë, shpërndarja e librit Shqipëri ka problematika shumë ndaj. Të lahtashme. Jo, flasë për online të paktën të frazëve. Okay, online të frazave, po çfarë kemi bërë në këtë gjë? Vetëm kemi thelluar një dije krejt sipërfaqësore edhe një përdorim alla Facebookor të autorit. Thelbi nuk është ky, mendoj unë. Thelbi nuk është rreth marrim me copy paste diçka edhe ta hedhim Facebookun tonë. Sa okay, mund të themi që dikush të paktën e një emër në një autori, po leximi nuk është një emër në një autori, edhe një citat copy paste vjen prej tij. Kështu që unë dhe ata janë çik më plan më të gjerë, ne nuk kemi për shembull përveç Tiranës që ka dy librari të ndaja, qytetet e tjera i kanë gati në ekzistente librarit, kështu që shpërndarja është ka një problem shumë të madh, jashtëzakonisht të madh të librit, që jemi pak në faza gati primitive në këtë drejtim, dhe secili botues bën maksimumin për autorët e vetë, ama kur vjen çështja tek produkti final që ne kemi nga gjithë kjo, ka shumë probleme. Sigur. Ka qytete në Shqipëri të vogla që nuk ju shkon gati asnjëherë botimi i fundit i autorëve shqiptar apo të huaj, jo, sepse nuk mundet të shkojë deri atje dhe nuk ka një ambient. Kjo është struktura e tregut, po nga ana tjetër çfarë ke bërë ti? Ke privuar një numri jo të vogël të popullsisë që ta takoja të autor, të njihet me librin e fundit,
edhe këtu pastaj ti ke një student i cili vjen në Tiranë, i cili është e kontakti me librin e ka krejt shkëputur dhe kontakti me librin nuk mund të fillojë në universitet kur ai vjen në një qytet të madh që aksesin e ka shumë të madh, qoftë në biblioteka, qoftë në librari nëse ka para të blej. Në kuptoj. Është janë këto hallkat e zinxhirit që nëse nuk funksionojnë realisht është e pamundur që ne të kërkojmë që të rinë të jenë të lexuar. Dhe me që përmende Facebookun, unë personalisht do doja më mirë të mos shkruan, të shkruani për librin në Facebook, se sa të shkruani jo shqip. Edhe këtë e kanë edhe nga jo leximi për hir të vërtetës. Rikujtes për publikun që po na ndjek në këto momente, panaj librit 14 me 18 nëntor, ka një kufizim orari kështu apo deri në darkë vonë? Të mbrëmjes, po edhe më vonë, sepse duhet thënë që botuesit asnjëherë nuk e mbyllin standin e tyre nëse ka person janë duke gërmuar në librat e tyre për të blerë, kështu që vetëm orari nuk mendoj që është problem. Ditët po, sepse të dielën në mbrëmje mbyllet edhe kush ka ndërmend të shkojë dhe të përfitojë edhe nga uljet, po pse jo? Edhe nga takimet me autorët e tyre të preferuar që janë në stand autorët shqiptar, edhe të huaj që kanë ftuar disa shpibotuese. Por edhe të ndjekin disa diskutime shumë interesante, si për shembull ky për leximin që ne po flasim tani, sepse panajiri vitet e fundit është interesant 5-6 vitet e fundit ka edhe debate shumë të rëndësishme për mungesën e titujve të rinj që bien çdo vit, për problemet të përkthimit ka pasur, për problemet të piraterisë ka pasur shumë, se tani kemi më pak probleme piraterie, po para 5 vitesh në Shqipëri botoheshin rregullisht autor pa të drejta të marra nga shtëpitë botuese. Sigurisht thelbi është problemet e leximit, sepse flasim për librin, po nëse nuk kemi lexues dhe po themi qendra e diskutimit të sivjetshëm do të jetë tek lexuesi. Çfarë duhet bëjmë ne që të shkojmë aty dhe sipas informacioneve të mia, botuesit individualisht kanë ftuar jo pak grupe nxënësish, qoftë shkollave nëntëvjeçare, qoftë të shkollave të mesme që t'ju bëjnë leximë në stendat e tyre ose në ambientet e panajirit për të dhe e përdorin këtë si një mënyrë që ti tregojnë, po themi të rinjve që shikosh se nuk është kaq keq lexosh, ë? U kry, nuk është fare keq lexosh, Anisa Emirit falenderoj për këtë lidhje direkte dhe informacionin që na solle live në kafeinë dhe të uroj ditë të mbarë dhe panajir të mbarë. Faleminderit Flavio.